Do të kalojmë tani tek Egla, e cila nuk qëndron asnjë ditë pa bërë zhurmë në shtëpi, e në fakt ka qenë Liami së bashku me të që janë kapur midis njëri tjetrit për lojë e më pas debati ka ndezur, le të themi, të gjithë shtëpinë. Egla dhe Liami ditën e sotme janë përplasur për lojë, teksa më pas debati ka agravuar, teksa aktoria i drejtuar banorit me fjalët: "Më sot të sillesh me gratë, ti më të mbathur, ti me temat e tua." Shtoi Liami, ndërsa Egla insistoi duke thënë: "Më sot të sillesh me gratë, kaq duhet të dish ti. Lësho ujrat, merru me kanalizimet. Me këtë çunin këtu, kanalizimet nuk është turp. Uroj që të merresh me këtë sepse turpi je ti pastaj. Kurse ti, ujrat quhen kanalizime, kështu që merru me kanalizimet e këtij dhe mos na çani veshët." Tha aktoria, ndërsa Liami shtoi: "Ti do vëmendje, por nuk e merr dot."